sa vajzë ëmbël, ishte Remzia kur ishte vetëm 6 muajshe. Remzia Osmani mbetet një këngëtare e dalluar me zërin që ka. Ajo, si në aspektin profesional, ashtu edhe në jetën private, komentohet jashtëzakonisht shumë dhe nuk kalon pa qenë në krye të mediave rozë. Në një fotografi që ka publikuar në Instagram, këngëtarja shihet se sa e ëmbël ka qenë edhe në fëmijëri. Këtu në imazhin e postuar, ajo shihet bashkë me nënën e saj. E edhe tash, ajo vazhdon të mbetet shembull me përkushtimin e gjithanshëm që ka për veten. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja rreth showbizit.